Ka identifikuar parregullsi serioze në zbatimin e IPARD, gjë që ka çuar pezullimin e 130 milionë euro për fermerët shqiptarë për shkak të vjedhjeve të fondeve të Bashkimit Europian në agjencitë e Ministrisë së Bujqësisë dhe moshetimin e tyre me urdhër të Edi Ramës nga “skapi” i partisë. Vazhdo. Ja, ktheje edhe një herë. Shumica e fëmijëve shqiptarë mbeten në rrezik varfërie. Një nga lajmet më të zeza që vjen nga Brukseli. Vazhdo. Konkretisht ato që thamë më sipër, paralajmëron ashpër ndaj Ballkanit të Hapur, krenar që opozita mbushi bulevardin kundër tij, rrezikon krijimin e strukturave paralele që dëmtojnë procesin e Berlinit. Ballkani i Hapur ishte një nismë e mbështetur nga Rama, Vuçiç dhe Sergej Lavrov dhe Alexis Soros. Alex Soros, jo Alexis Soros. Alex Soros. Edhe letra e përbashkët Rama Vuçiç interpretohet, është shumë interesante kjo, interpretohet si ekstension, si vazhdim i Ballkanit të Hapur, ndonëse Ballkani i Hapur me ultimatumin e Bashkimit Europian është arkivuar në koshin e plehrave, por autorët e kësaj nisme duhet të kalojnë në një formë tjetër, formën e anëtarësimit pa kriteret e Kopenhagënit, domethënë pseudo-anëtarësimin në Bashkimin Europian, në mënyrë që të mund të vazhdojnë projektin e tyre të Ballkanit të Hapur. Tjetër. Konkluzione kryesore, kushtëzimi i rreptë në procesin e anëtarësimit, cilësia e reformave dhe jo vetëm miratim formal, shqetësimet kryesore, korrupsioni, pavarësia e gjyqësorit, liria e mediave, mosfunksionimi i parlamentit, çdo reformë duhet të jetë e qëndrueshme, e thellë dhe e pakthyeshme. Faleminderit. Së dyti, jam këtu për të dënuar me forcën më të madhe aktin më të papërgjegjshëm, dëshminë flagrante të kontrollit të plotë të drejtësisë nga Edi Rama, nxjerrjen nga arrest shtëpie të Mirlinda Karçanajt dje nga ish ministri i Partisë Socialiste Ilir Panda. E kam theksu e theksoj se Mirlinda Karçanaj është Balluku bis dhe shkuar Ballukut. Dhe Edi Rama, pasi mbylli çështjen Balluku duke përdorur 83 votat e krimit, ja doli nëpërmjet Ilir Pandës, ish ministrit socialist, të nxjerrë nga arresti shtëpiak një eksponent kryesor të grupit të strukturuar kriminal të vlerësuar nga Prokuroria Speciale, grupi i strukturuar kriminal, vetëm e vetëm sa ajo në çdo hap, në çdo veprim, në çdo akt ka zbatuar lindat, ka zbatuar urdhrat, kërkesat e Lindës së Surrelit. Ka qenë në një farë mënyre një kukull në duart e saj dhe ka lejuar që nga ajo agjenci të paktën 600 milion euro të vidhen, përvetësohen në mënyra të ndryshme nga çifti Rama, duke përdorur si agent në këtë rast të tyre. Armand Frangun, baxhanakun e Ramës, por jo më pak edhe Ergys Agasin dhe Ermal Beqirin. Këto, ky akt i shëmtuar është goditja më e rëndë që i jepet sistemit të drejtësisë, është goditja më e rëndë, është shpërblimi më i tmerrshëm që bëhet hajdutëve që vjedhin për llogari të Edi Ramës. Mirlinda Karçanaj një ditë prej ditësh u mor në një mbrojtje nga Edi Rama, i cili veçse sa nuk derdhte lot për Mirlindën këtë njeri kaq të mirë, për Mirlindën kaq të suksesshme, që jetonte sipas këtij hajduti gënjeshtar në një shtëpi me qera dhe nuk kishte as makinë, madje nuk dinte as të ngiste makinën. Në një kohë kur dosja hetimore me dhëna paraprake faktoi se Mirlinda kishte vila, jo një po disa, kishte apartamente, jo një po disa, kishte ara dhe ullishte, kishte makinë luksoze personale dhe këto janë vetëm hetimet paraprake. Me gjithë këto të dhëna që dolën, Rama urdhëron Ilir Pandën për të nxjerrë Mirlindën pasi emëroi në postin e saj kopjen e saj, Tafajn. Tafaj, një hajdut me çizme, i cili duhet të hetohet thellësisht dhe për inkriminimin e mundshëm si haker i sistemeve që, që ai ishte i autorizuar t'i mbronte. Pra, me këtë akt mbyllet të dashur qytetarë dhe qytetare një përpjekje që u bërë nga, nga organet e ligjit për të goditur korrupsionin. Ndaj dhe sot fjala është vetëm e qytetarëve, vetëm e qytetarëve. Të mos harrojmë se ky dokument që u votua nga 180 deputetë të, të Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Europian, me të gjithë problematikat që rrjeshton, pret përgjigje nga qytetarët shqiptarë. Nuk mund të presë përgjigje nga Edi Rama, sepse ai është autori, është shkaku i të gjitha këtyre çështjeve. Ndaj dhe sot është një ditë e juaja të dashur qytetarë, një ditë në të cilën përballemi me hajdutët dhe armiqtë më të egër të kombit shqiptar, le të mbushim ne rrugët dhe sheshet e Tiranës në kryengritjen tonë paqësore për të ecur të sigurt drejt qëllimit tonë, përmbysjes këtij regjimi, rikthimit të votës lirë dhe fitores opozitës. Faleminderit. Zoti Berisha, ju mbani sot protestën e tetë kombëtare, një protestë që vjen edhe pas zhvillimeve të fundit nga Brukseli. Cili do të jetë ndryshimi krahasuar me herët e kaluara dhe a do të vazhdojë vala e protestës së opozitës në të njëjtën ritëm? Faleminderit. Vala e protestave të opozitës nuk ndalet kurrë gjer në realizimin e qëllimit. Shpallja jonë se jemi në kilometrin e fundit shënon gjithashtu detyrimin tonë për ta përshkuar me çdo çmim dhe me çdo kusht këtë kilometër gjer në fitore. Dhe siç e shifni, ky raport që dallon si nata me ditën në raportin e një viti më parë. Dëshmon se në Shqipëri armiq kryesor, në të vërtetë, problem kryesor për korrupsionin është Ed, për, për, për integrimin, është Edi Rama, si kreu i organizatës kriminale, qeveritarët e tij, parlamenti, është Lubi Balluku, që ka marrë të gjithë frenat në dorë, janë këta hajdutë, të cilët në mënyrë absolute nuk duan kurrë integrimin, por duan vjedhjen dhe pasurimin e tyre me vjedhjet e fondeve dhe pasurive publike të shqiptarëve. Ndaj dhe protestat janë zëri i vetëm më i fuqishëm i shqiptarëve dinjitozë, i shqiptarëve që s'pajtohen me këtë situatë.